Përshëndetje të ndërruar shikues, ndodhemi në spitalin e përgjithshëm Ferit Murati në Gostivar. Do flasim rreth menaxhimit të këtij spitali, do flasim rreth përmirësimit të kushteve në këtë spital. Bashkëbiseduesi im i sotëm është drejtori i këtij spitali Ilber Ademi. Përshëndetje, mirë se takoni. Ju faleminderit. Faleminderit edhe për ardhjen shtëpisë tuaj televizive në spitalin tonë. Atëherë ndërruar drejtor, si pres menaxhimin në spitalin e përgjithshëm të Gostivar? Qigjoni, kur do të bëjmë krahasimin në momentin kur erdha edhe situatën tash momentale, unë mund të them se me të vërtet duhet mburemi me situatën të cilën e kemi. Kemi një përmirësim jashtëzakonisht të dukshëm, duke marë parasysh të më thënë situatën e rëndë financiare të cilën e kishte spitali i përgjithshëm në 2014-ën. Unë erdha dikundin në muajin korrik të 2014-s dhe deri tash gjendja financiare është dukshëm duke u përmirësuar. Po me kushtet në spital, do të thonë, a janë përmirësuar në krahasim me vitet e kaluara? Shiqoni, sa i përket kushteve, duhet i dajmë në disa nivele. Niveli i parë, do të thonë, mirëmbajtja e higjienës. E dyta, kushtet, do të thonë, për pjesën e hapsirave ku pacientët kontrollohen, edhe kushtet e sigurisë. Sa i përket mirëmbajtjes së higjienës, ne si drejtori kemi pas gjithmonë të lashe sa i përket ligjit. Unë prej ditës kur kam ardhur, më thanë, deri në këtë moment, sa i përket punëtorve të cilët e mirëmbajnë higjienën, për shkak të moshës më kanë dalë në pension dikundi 9 pastruese ose 9 punëtor, për të cilën gjë e kam informuar edhe Ministrinë e Shëndetësisë se muaj për muaj, domethënë, më mungojnë pastruese dhe kërkojsha mënyrë si të gjejmë, si ta rregullojmë situatën me kompenzimin e atyre vendeve të shprasta, mirë po deri në këtë moment nuk pata përgjigje. E vetmja shanse e cila ishte me ligjin për transformim, sa ju kujtohet, atyre që ato punëtorë të cilët i kishim me kontrat vullantimi, me aktualizimin edhe hyrje në fuqi të ligjit për transformim, fituan vendet e veta, mirë po përsëri numri nuk është i dukshëm nga lark, për shkak se mungojnë prej atij momenti deri tash, përsëri do të thënë kanë dalë një numër pak më i madh i pastruseve dhe për moment, sipas numrit dhe protokollit rregullores të cilin e kemi në spital dhe sistematizimit, më mungojnë dikundin 9 pastruse. Mirë po, motra kryesore, e cila është, më thëmë, përgjithse për mirëmbajtjen e higjienës, bën çmos, bën edhe atë të pamundurën që maksimalisht ta mirëmbajnë higjienën. Nga një anë, dhe më thëmë, u detyruan pak disa mjete, disa aparatura për larjen e dyshemes, dhe më thëmë, larje të teshave, bëm një investim atëhere edhe ajo na e lehtësoi pak punën në mirëmbajtje. Mirë po, letë jetë kjo edhe pak një apel ndaj popullatës, se dhe popullata duhet bënë një kontribut në mirëmbajtje në higjienës. Ne kemi problem pak edhe vetë me popullatën, të cilët normal kur hynë në spital, duke njës nga pirja e duhanit, hudhjes e letrave, nxënësit të cilët janë në shkollat e mesme të mjekësisë, do më thënë, hynë, nuk kanë kujdes në mirëmbajtjen e higjienës, prandaj letë jetë edhe kjo një apel, për shkak se gjindemi në një vend të cilin e quajmë spital, të kemi një kujdes të veçantë, do më thënë, sa i përket kësaj pune. Si është e morë, do më thënë, në spitalin në shëndetit, konsumohet pirje e duhanit, do më thënë, në përbore, a ka sancione dhe kush do t'i... Nuk ka përgjithësi, do më thënë, duke njës nga unë, i cili për herva u atërhek vëmendjen, nuk foli për personalin, foli për vizitorët. U akom tërhek vërejqen shumë herë, duke njëse dhe nga njerëzit të cilët janë në rojtore, personeli dhe unë, në raste kur i shohim dhe njerës të cilët në për nivellet e reparteve, para hyrjes e reparteve, përdorin duhanin, ne va tërhekim vëmendjen se nuk është vendi për pi cigare, duhet dalin jashtë, shumica reagojnë ndryshëm. Shumë herë kemi intervenu, kemi thirë edhe policinë, normal ata i kanë marë masat e veta, mirë po kjo ri përsëritet. Është një problem, një dukuri e veçantë, me të cilën me të vërtet populata jonë
nuk e respekton ligjin për ndalim të pirjes së duhanit. Me çfarë projekte është keni realizuar në tasim në qeri këti spitali në këtë mandat? Shqyqoni, janë shumë, po dhe t'i përmendi disa pak ma, ma të mëdhaja. Më thënë e para, gjë kur erdha ishte ndryshimi në mënyrës së të ushqyrit. Ndështë ta ju kujtohet afera e bakterijës listeria, kur patën disa viktima në Macedoni, më thënë, ne kishim kuzhinë këtu, mirë po nuk i plotëson të edhe bashkushtet si duhet dhe vendosa prej atëhere, dhe më thënë ajo kuzhinë në spitalin tonë të mbyllet dhe hapëm një tender me të cilin kërkuam që mënyra e të ushqyrit të pacientve dhe të mjekve kujdestarë të cilët janë në spitalin tonë të furnizohen nga firma e cilët dhe të pregatise ushqimin si mbas halal dhe hasap sistemit. Edhe që gati 2 vite, spitali jonë, më thënë, ka një ushqim me kualitet të mirë edhe ushqim të sigurt. Pastaj, investimin në mirëmbajtjen e higjienës, ishin do aparate të cilët janë makina të cilët lajnë dyshemen, bëjnë pastrimin, më thënë, dhe mirëmbajtjen e higjienës, në me ato borëm do levatrice, do aparate për tharjen e teshave, hekurosjen e teshave, ne kishim kushte jashtëzakonisht të rënda, dhe më thënë, sa i përket teshave të cilët i përdorin punëtorët tonë, teshat të cilët nga sala operative, dhe më thënë, duhet të lahen, qarshafet, shumë gjenaqera të cilët duhet të lahen, kushtet ku punohesht e më para ishin kushte jashtëzakonisht të rënda, bëna një investim tjetër, bëna dislokimin e vendit për larje të teshave me furnizim të aparaturave më moderne, mund them, atëherë ishte një projekt gati 2 milion denar, a investim, në më thonë, e gjetë vendin e vetë, tash që edhe salat operative nuk presin ma të përse 2-3 orë, më parë priteshe 2-3 ditë, në më thonë, teshat për salat operacionit jenë gati, sot ma të përse 2-3 orë nuk presim. Investim tjetër ka qenë, në më thonë, furnizimi me pajisje të aparaturave për nevojat tona si mjek, dhe më thënë, u murën shumë aparatura, dhe më thënë, eho aparate me kolor dopler, gastroskopi, monitor të ndryshëm, për salën, u riparun dy aparatet të anestezistë, të cilët edhe veç i kishim si donacion nga Danimarka, mirë po kishin do defekte, të cilët edhe ata u sanun në një vlerë mbi 15.000 euro, tash tre salat operative punojnë mirë, investim tjetër kishte, në më thënë, në riparimin edhe në funksionim të gypit të rengenit, edhe ajo u bë para disa muajve, u prunë edhe do aparate tjera të cilët janë për dopler të ekstremiteteve të poshtme dhe shumë aparate tjera tash janë me vlerë, mirë po tash mos rriti përmendi. Në aparatur me të vërtet bëm një ndryshim të dukshëm, tash mjekët e mi, kolegët e mi, si me ligjin të cilën e kërkon edhe vetë ministri edukimet të cilët bëhen jashtë, mirë po unë kërkova edhe edukimet të mbrenqme, i kam dërgu shumë mjek në edukime, për patologi të cilët nuk janë punu në spitalin tonë dheri me tash, tash ata janë të gachëm, sidomos më te përgu kanë dhanë kushtë, dhe më thanë, mjekët të cilët kanë qenë në edukimet e mbrenshme, se sa në ato të jashtme, kolegët e mi janë të gachëm, veç me disa metoda kanë fillu të punojnë. Dishka qeter, t'ju tregoj ka, po për moment tash edhe nuk më kujtohen. Spitalit Gostivarit fakti mundon një parking, më parë dhe më tonë, përkoshin e t'i kejo ndërtesa shënë shkëllat. A keni ndër një projekt, ndër një plan se në për parkingu në spitalit? Të shqyqoni, pika ma e dobet, jam i vetëdijshëm prej fillimit, pika ma e dobet e spitalit, një nga pikat ma dobta ka qenë edhe parkingu. Ne kemi pas probleme pak me borxhet, të cilët borxhet dhe më thënë janë sanu, janë përmisu, unë të është do t'ju foli pak në kuptimin e fjales se borxhet të cilët i mora, i trashigova,
i kam ullë më te përse 20%, mundëm në mënyrë statistikore që të regoj për 2015 me minus 7%, për 2016 me minus 33%, dhe më thënë dukshëm kemi ardhë në ma të përka qenë dhe më thënë përkushtimi jem këthimi i borgjeve më pak në investime. Si vjetë më do të ndryshone ai raport, do të shkohet përsëri në këthimin e borgjeve, mirë po më të përpak edhe në investime. Parkimi është në projektin tem. Mirë po këj projekt është një projekt pak më i madhë. E kom njësë këtë projekt para një muaj e gjysë dhe e bëna fazën para pregaditore për të realizu atë projekt. Një dërë ata ishin hapje, ne kemi një objekt e cili që është e hemodializa, mirë po ato dolin me koncesion, u shputën për spitalit, u privatizun dhe janë tashmë jashtë spitalit. Objekti mbet i shmrazet dhe unë kam marrë masa për rekonstruimin ati objekti dhe të marrë qëllime qera. Ndërko, dhe më thënë, dhe të kemi edhe, dhe të bëjmë edhe rekonstruimin e një hapsire poshtë, e cila ma merë mendja pres, dhe më thënë, arkitektit vinit ma të regon e skicën, të shohim a dhe të kemi kushte për hapje të një, spit, të një reparti, ose dhe të kemi mundësi për hapje në dy reparteve. Ato reparte mund të i përmendi, dhe më thënë, pregadisim dhe më thënë hapje në repartit të urologjisë dhe hapje në repartit të ortopedisë me traumatologji, për shkak se veç kemi kolegë të cilët edhe janë në specializime dhe në brenda një ose dy viti ato do të në kthehen. Parkimi do të hyë në një këky projekt, dhe më thënë, me realizimin ati objekti, dhe më thënë, hapje në dy reparteve edhe regullimin edhe të parkimit në suazet e rrethit të spitalit. Kur konkretisht, më thënë dhe një vitë kur mund tjetë datë të projektave? Po shiqoni tash ajo nuk më varet për meje, dhe më thëmë bëhen, projekti duhet pregaditet mirë. Masi do të pregaditet mirë, normal unë si drejtor me shefat e mi do të ulim edhe do të elaborim, do të shofim planifikimi se si është bë, masi do të marë pëlqimin edhe prej krye shefave, prej këshilli drejtus, ne do të hapim tenderin, do të mundohemi që kjo punë të shkone në mënyrë elektronike, dhe më thëmë, në përmjet të planit për furnizime publike, kush cila firme cila dhe të fitone, dhe ta ketë obligim, dhe më thënë, të tre pikat e këti projekti të realizohet. Pra janë ende në fazët fillestare. Po ende janë në fazët fillestare, duhet të ceki këtë punë, për shkak se kjo punë për herë parë në negociatat të cilët i kisha me fondin për sigurim shëndetësor, për herë parë me insistimin tem, mund të them edhe personel edhe duke llogarit pozitivisht nga të dy drejtorët e fondit, hasa në mirë kuptim, të kontoja cila parashe, do më thënë, mjetë e pak për rekonstruim këtë rend i luta, që do më thënë, aty vëndova një sasi pak ma tepër për të mjetëve, që t'jem i gatshëm për të realizu këtë projekt, ata e pranun këtë. Për më nga qenetarët të në kesë, se ka më nga të parë në të në leksioneve, ku që ndronë në fajtë, në ku që ndronë përgjithsia, ke ju si uthejtës, apo ke fondi, apo ke ministreshën drejtësisë? Ja, bëhet një huti. Unë do t'ju të regojë tash mbasi cekët, se shokon e fundi përsëri aktualizohet, dhe më thënë, mungesa e disa barnave. Në momentin kur erdha unë, kishte dikundi, me statistikë do t'ju foli, dikundi 22-3% të barnave. Kishim dikundi 30% të materialeve mjekësore, shëndetësore, hargjuse. Tenderin e vjetër të cilin e kishin, tash e kemi tenderin e ri, i cili është në vijim. Me tenderin e vjetëshëm, dhe më thënë, ne e hapëm normal për të gjithë preparatet të cilët duhet i posedon kjo spital. Problemi është të firmat të cilët nuk konkurojnë dhe ngel puna për një ilaç, për një bat, për një ampull, e cila ndoshta përdoret shpesh, po firma nuk është interesume edhe nuk ka. Nuk foli për barnat e ralla, foli për barnat të cilët përdorin pak ma shpesh. Vjet në ndodhi, dhe më thëmë, bësht e fjalë për 2-3 preparate të cilët janë, nuk janë shtrejnë të ata, po firma nuk konkuron. Kur nuk konkuron firma, neve në mbetet shmrasti. Dhe ndodhë puna, pacientit dhe një herë, me kërkes të mjekë ose duhet në terapitja kyqe, nuk ka dhe detyrohet pacientit ta marrë. Mirë po bëhet fjalë për 2-3 barna, nuk bëhet fjalë për shumë barna. Si vjetë tentova, u kam lëshu shkres gati të gjithë firmave që të konkurojnë, që si spitali mos mbetet
në munges për dëni preparat, për dëni ilaq. Besoj se dhe kjo dhe realizohet. Si është si që në bashkëpunimi, do të thënë, me Ministrinë e Shëndetësisë, me fondin, a kemi një bashkëpunim të mirë? Shigjoni, me Ministrinë e Shëndetësisë, një herë në fillim, kur erdha, kisha rënd, e kisha shumë vështirë. Do shta dhe pse isha edhe drejtori i ri, do shta dhe disa gjëna nuk i disha, mirë po me kohë në kada gadale që të raporte u përmisu. Kohën e fundit u përmisu në një fasë, kohën e fundit kemi stop. Nuk ka as lajmërime, as urdra, se vetë situatës që e shifni edhe ju vetë. Kërkesat e mija të cilat kanë qenë urgjente. Një për kërkesave të mija, ku mbaj përgjithsi si drejtor, është se kërkova pëlqim nga ana e ministrisë të më lejohet ose të qelin tender ata të mapin dy vetura sanitare. Spitali jonë disponon me disa vetura të cilët me të vërtet janë bi 15 vjetë ose 20 vjetë, janë të amortizut dhe zeni bes kanë frikën kur transportojmë një të smur me ekipin i cili shkon mos pësojnë dëmë edhe ekipi, bile letrën e dytë me urgjensë të cilën e qova, kërkova pëlqim nëse nuk më lejohet, dhe më thënë nga ana e ministrisë, të më lejohet mu si spital, vetë të aqelim tenderin, për të bletë dy vetura, pas taj ne dhe të kërkojmë, dhe më thënë, për riparimin ose rekonstruimin atyve dy veturave, për atë dritën rotacione dhe kushtet tjera të cilët i kërkon vetura sanitare për transport të pacientit, nuk kam përgjigje. Letrën qeter të cilën e kërkova me urgjensi, dhe më thëmë, për pranim të pastruseve, nuk kam. Për personel qeter në kontabilitet, dhe gjithashtu edhe profesionalist, motra dhe mjek, për shkak situatës të cilën e dini edhe se edhe me liqë nuk ka punësime tash, pezu përgjigje nuk kam. Që më ngonë këtë i spitalit dhe qëka ju si drejtor do të bënit në të ardhën? Ka edhe shumë që edhe nuk i ceka. Ja tash dhe ta përmendi edhe tash buqetin e Ministrisë të Shëndetësisë. E laj anësh dhe më thanë buqetin e fondit për sigurim shëndetësor. Unë, sa i përket fondit për shëndetësi, tash frizoj edhe rastin, ti falenderojmë të dy drejtorave, sidomos drejtorit Orhan Ramadani, i cili me të vërtet më kuptoj dhe u angazhu për stepër që prej fondit të daje pak mjete për spitalin e Gostivarit, me të cilin unë me të vërtet bëna qmos të përmisoj edhe të asjeli situatën në një situatë pak më të mirë edhe shumë më të voliqme. Nga ana qeter, nga ana e ministris, do që them haptas për shkak se Ministria e Shëndetësis, kur e bëni plan projektin për bugjetin e Ministrisë e Shëndetësis, nuk e pash spitalin e Gostivarit se ishte i futët në ndonjë një projekt. Shtu që me këmgullje arita që spitalin e Gostivarit të vëndojnë në plan programin e tyre në rekonstruim, edhe atë në rekonstruim të qatis dhe në rekonstruim të dritareve. Shqyoni, regullimi i mbrenqëm i spitalit, infrastrukturës nuk vajtë vetëm për menajimi dhe investimeve të cilët duhet i bënë spitali. Spitali të holat mjetet e veta i merë nga fondi, mirë po i merë për shërbimet shëndetësore. Nga nga qeter, Ministria e Shëndetësis i ka projekte të veta sa i përket rekonstruimet. Pre ditës kur ka marthë, letra e tret ishte kjo që vatë dërgova, në më thonë Ministrisë e Shëndetësis, që Gostivari të futet në plan programin e tyre për rekonstruim. Dhe mora përgjigje pozitive se po jemi në plan program me një vlerë për 10 milion denarve për rekonstruim të qatis dhe të dritareve. Mirë po, unë Ministrisë e Shëndetësis u kam dërgu edhe dy letra qera ku gërkoj regullimin e infrastrukturës. Do në thote, hapsirat ku janë repartit të regullohen, dhe më thënë të lyhen, ndryshimi i instalimit elektrik, ndryshimi i ujësielësit dhe riadaptimi i vendeve. Harova dhe të vaceki, diçka, angazhimi jem ka qenë në një drejtim tjetër, se dërisa pret vetëm për Ministrisë Shëndetësis, du t'i falenderojmë të gjithë njerëzve të cilët dëri më sot kanë bë kontributin e vetë dhe kanë bë donacione të ndryshme. Njëkosisht do të shpreh një falinderim për një donacion të cilën spitali jon i Gostivarit dhe tjetë mirë njohës dy vlezërve, dy doktorëve të cilët janë gana jon
nga gostivari, po të cilët punojnë në Norvegji, në Fredrikshtat, bëhet fjalë për doktor Mentorin edhe doktor Armendin Fizhullajin. Të dy janë ortoped, me mbylljen e një spitali në Norvegji, ato bën, domethënë, akumulojnë një numër të madh të shtretërve, të aparateve dhe shumë mjeteve tjera në vlerë gati 300.000 euro. Unë atëherë u detyrova, shkoj t'i shoh dhe i pëlqeva shumë, e organizuam transportin, i sollëm këtu dhe gjithë e kanë zënë vendin e vet, edhe shtretërit, edhe aparatet, kështu që i falenderova njëkohësisht, domethënë, përveç se u falenderova të gjithëve ative të cilët kanë donuar, po përsëri bëj apel për spitalin ton me kushtet me të cilët punojmë, do të jemi mirënjohës, jo vetëm unë, i gjithë spitali dhe popullata, por ato të cilët kanë mundësi, doniherë të vinë të bëjnë donacion. Unë e kuptoj popullatën, se gjithmonë ato kërkojnë, thotë, kjo është obligimi i shtetit, kjo është obligimi i Ministrisë së Shëndetësisë, pse ato nuk e bëjnë që ne të kemi kushte më të mira, e kuptojmë, po ja, situata është kjo. Në më thënë, nuk humbim kur gjë nëse edhe diçka fitojmë. Unë për vete do që të regoj vetë jam drejtor, po një ditë bëna një donacion, një vepër të mirë, dikush diçka më kishte pru një mjetë, e bëna donacion për spitalin. Se unë nuk e përdori atë, dhe ta përdori në anesteziologët. Në më thënë, duhet bëhen do veprime me të cilën ajo është për të mirën tonë, për dobinë tonë, për të mirën e populatës, për të mirën e smundëve. Ka edhe shumë gjëra tjera të cilët duhet bëhen, normal për një periudhë për 2 muajve, 8-9 muajve, nuk mund të bëjmë befasia të mëdha. Unë jam tepër i kënaqur, do të them, nga situata me të cilën e mora, me situatën e tashme që jam, jam me të vërtet i kënaqët, nëse edhe si vjetë arim, ne të arrujmë që këtë bugjet të cilin e kisha, se dukshëm e rita bugjetin, dhe më e mira për gjithve është se shumica e firmave të cilet bashkëpunëshin me spitalin e Gostivarit, një pjesë dërmuset atyve, ta që imë thojza, ishin të hidhrur, për shkak borgjeve. I kemi pajtu të gjithë dhe tash të gjithë duan të bashkëpunojnë. Ja sa i përket si shembull konkret, në vijime kemi tenderin për ilaçe, Barna, dhe sipas situatës që e shoh, do të them, paraqitet numri i madh i firmave të cilët duan të konkurrojnë dhe shpresoj që si vjet Spitali Gostivarit, përveç 2-3-4 ilaçeve që i përmenda, do të them, ndoshta nuk na mungone asnjë ilaç i cili përdoret shumë. Spitali Gostivarit duhet ta dini se është një spital gati është si një epiqendër për rrethin, neve na vin pacient edhe nga Kërçova, na vin pacient edhe nga Dibra. Na vin shumë pacient të cilët me të vërtetë suni kryen obligimet e veta, shërbimet e veta në për qytete tjera. Edhe pse Tetova ne kemi si spital klinik, kemi raste të cilët na vin edhe nga Tetova. Me personel dhe me ekip jemi të përgatitur, punojmë me të madhe, ekipet i kam të shkëlqyshëm, duke nisë nga kirurgjia me anestezin e si për nalë deri në pjesën internistike, në intern në kemi, do më thënë, internën e përgjithshme, e kemi gastroenteropatologjin, e kemi kardiologjin, e kemi endokrinën me diabetin, do më thënë, dhe gjithë shërbimet të cilët kanë nevojë, do më thënë, pacientët vinë, jemi të gatshëm me kuadër, mos haroj e harova ta përmendi, me të vërtet më vjen mirë që të them, nuk lash një mjek pa e dërgun në specializim. Këtë harova ta cek, se unë burem kur nesër dhe të kem një kolegë të barabartë. Të gjithë mundësit e mija dhe leje të cilët i mora për i dekanatit dhe për Ministrisë së Shëndetësisë për të ofru mundësi kolegëve të mi, mjekëve të përgjithshëm të cilët ishin, në marrëdhënie pune këtu i dërgova, do të thënë, në specializim, përveç këtyre të fundit të cilët tash u pranuan me konkursin e fundit, do të thënë gjithë janë në specializim. Bile kemi edhe në subspecializime. Dy kandidat tash janë në vijim edhe dy qerë do të nisin. Si e kemi bashkëpunimin, do të thënë, me komunën e Gostivarit dhe është prezente edhe politika dhe nga spitali. Do të thënë politika ku bëhet fjalë për punësimet. Unë do të ju të rëgjë diqka. Ndoshta e kam fatin, po ndoshta e kam respektin nga kolegët e mi. As njëherë, në as një moment, dërin këtë moment, par dërisa unë jam duke u theqë spitalin,
politik brenda orarit punës ndërmjet kolegëve nuk është bë. Secili ka të drejtën e vete, mendimin e vet, pëlqimin e vet, bindjen e vete, drejtimin e vet, opsionin e vet politik, mirë për gjitha të muhabete mund të bëhen jashtë orarit punës, në kafene, në çajtore ose diku tjetër. Nuk e kam leju vetëm të politizohet situata aktuale politike brenda në spital. Kjo është një pozitive dhe ua di për nderë të gjithë kolegëve që nuk e kam politizu situatën. Nga ana tjetër, komuna si komunë, duhet ta kuptoni se ne jemi në vertikale. Urdhrat i pranojmë prej Ministrisë së Shëndetësisë. Komuna nuk ka ligj me të cilën mund t'i dalë në ndihmë spitalit tonë. Mirë po, komuna për herë, unë t'i falenderoj me zotin Nevzat Bejtës, i cili deri tash gjithmonë ajo çka ka qenë konform ligjit, sa ka pas mundësi, me këshillin, na ka ndalë dhe na ka konfruar. Ja, për shembull, mundem të përmendim edhe hyrjen në urgjencë, domethënë ishte një donacion nga ana e komunës së spitalit, domethënë dhe ka dhënë edhe do kontribute të tjera, për të cilën, domethënë, sa ka mundësi komuna mundohet, domethënë, në aspektin shëndetësor, domethënë, na ndihmon. Politika është politik, ne jemi mjek, unë mundohem për të drejtat e mjekve, ne kemi mantilin e bardhë, ajo që na ka dhënë mundësi, dhe më thënë, dikush ta udhëheqe, sot jam unë, nesër dhe tjetë dikush tjetër, ne duhet të shofim organizimin e punës, mbarvajqen e punës dhe të dalim në shërbim pacientve. Falënderes. Ju falënderit edhe juve. Shikues të nderuar, kjo është e gjitha sa i përket kësaj interviste. Me mua në bashkëbisedim ishte drejtori i spitalit të përgjithshëm të Gostivarit, Ilber Ademi. Ju falënderit për momentin.